Konkursi për regjistrim të nxënësve dhe maturantëve në arsimin e lartë do të shpallet nesër në mediat e shqipura dhe në faqen e mashit, bëri të ditur sot ministri i arsimit Spiro Ristoski. Në 5 universitetet shtetërore të Maqedonisë janë parapar 24.196 vende të lira për studentët, të cilët do të regjistrohen në vitin e parë të studimeve, prej të cilëve 13.795 për të rregullt me kuotë shtetërore, 7.531 për kuotë me kofinancim të studimeve dhe 2.870 vende të lira për studime të çrregullta. UŠD ka 5.385 vende të lira, ku 2.820 për student të regullt me kuot shtetërore, 2.155 me kofinancim të studimeve dhe 410 vende të lira për student të çrregullt.